Ti votu gjithmonë? Po po. Ajravadi. Kjarë me votu edhe sot? Edhe qëtë për herë të funit. E, të farë mesaj i ke? Që du t'i thush sot gjitha t'yne që i votojnë, qytetarëve Shkodrës? Po, që m'ju thënë, gjithë ku je plëcësht zotit dëshirën, ku t'ketë dëshirë. Du t'marë me votu edhe njërzit e tjerë? Kur ne? Du t'marë me votu edhe njërzit e tjerë? Po, kush ko drejt me votu, po. Nane, po për politikan, që farë mesaj i ke? Ti mu marrë me politikën pasnënë. Ju keni votuar gjithmonë në vitet tuaja të jetës edhe për para edhe gjatë demokracisë. Po, po. Sa vjeç je? 97.